dysh ministra fill mbas njëri tjetrit dollën nga e njëta derë, nga prokuroria e posaçme, SPAK. Me të vetëm ndryshim, mbas 6 orë e 30 minuta, ish ministri infrastrukturës dhe energjetikës Damian Gjiknuri u pyet si person që ka djeni mbi rrethanat e hetimit, por ai kishte mësuar diçka gjatë tyre orëve të gjata të marrjes në pyetje, ruajtjen e sekretit. Ju lutem, se s'kam shumë për të deklaruar. Është gjëja më normale të vijë të japësh shpjegime për ngjarje që ke mësuar gjatë ushtrimit të detyrës. Shpjegimin e dhash prokurori, kështu që s'kam në informacion për mediat. Ka lënë mësuar, çfarë keni informuar me Gani Gallo? Është sekret hetimor. Megjithatë, dosjet që nuk ka më sekrete janë ajo e inceneratorëve, ku emri ish ministrit Gjiknuri doli gjatë shqyrtimit në Këshillin e Mandateve, në të cilën ku SPAK kërkon të autorizim për t'i patur duart e lira nda ish zëvëndës krye ministrit Arben Ametaj. Aty përmendeshën shërbimet paguara jo vetëm për Ametajn, por edhe për Gjiknurin. E dyta çështje është vënë në lëvizje nga ish funksionari Gjiknuri, sot vetëm deputet i Partisë Socialiste, dhe i përket kohës kur drejtonte Ministrinë e Infrastrukturës dhe që bazuar në një auditim, konkludohi se ishte shkaktuar dëm ekonomik gjatë investimit të rrugës Tiranë-Elbasan. Ilir Beqaj, ish ministër i shëndetësisë, u paraqit të premten për të hequr mungesën e radhës mbas masës sigurisë që urdhëron atë të paraqitet çdo të premte në orën 15:30 minuta para një oficeri të policisë gjyqësore në varësi të SPAK dhe për llogaritë e hetimeve që po kryhen në dosjen e njohur si çështja e sterilizimit. Konstatuar që dosja është voluminoze, kemi kërkuar që të njemi me përmbajtjen e dosjes që të ishim të përgatitur qoftë për seancat e pyetjeve, por qoftë edhe për të qenë pjesë aktive hetimit me memot tona. Kjo kërkesë na është pranuar nga prokurorët që në fund vitit kaluar, që në fund të dhjetorit, por ndërkohë SPAK prej 2 muajsh na ka krijuar pengesa artificiale për të pranuar dosjen. Qëse prokurorët e kanë pranuar që mund ta kemi, sigurisht unë do të doja që gjyqtari i banit të veprojë me shpejtësi. Faleminderit.